Janë talente nga Shqipëria, Kosova, Malizi dhe Maqedonia e Veriut. Të gjithë pjesëmarrës në Rinfest. Festivali këngës dhe muzikës instrumentale rikthehet pas 13 vitesh. Piano, kanto, kitar, mod dhe prezantim janë disa nga gjinit ku konkurojnë të vegjëlit. Më të mirët u vlerësuan me çmime. Mere era është fati madh që në ditët e sotme të kemi njerëz misionar që duan jetën, që japin dashuri për jetën, që i bëjnë fëmijët të ndjehen të vlerësuar. Eventi zhvilluar këtë fund qershori është produkti një pune të gjatë i qendrës Joy and Julia me drejtuese Joy Jakaj. Ajo tregon rrisit e këtij festivali që në qendër ka fëmijët dhe veçanërisht ata me aftësi ndryshe. Ky Rinfest ka 3 muaj që punohet, por i pjesë e mirë nxënësve dhe e studentëve kanë punuar prej një viti në qendrën time. Ajo që vlen për të theksuar është se ka pjesëmarrës nga shkollat nënvjeçare dhe nga shkollat e mesme. Disa talente duhet patjetër t'i mbështesim, t'i motivojmë, t'i japim një zë. Dhe ku më mirë se në televizionet shqiptare për ta rikthyer këtë element që ka ngelur pak në hije. Juria e përbër nga emrat të njohur drejtohet nga këngëtarja Irma Libohova. Nuk e ka të lehtë të gjykojë fëmijët, por thot se angazhimin e të tilla aktivitete i shpëton ata nga qëndrimi padobishëm në telefona e rrjete sociale. Gëzohem unë që ka njerëz që e duan këtë vend, siç është Joy, që është drejtoresha e kësaj qendre, Joy and Julia, që ka organizuar, ka mbledhur rreth vetes gjithë këto fëmijë. Boll fakti që ata vinë, merren, shpenzojnë kohën e tyre, angazhohen prindrit për këtë, domethënë, i fut në një lloj konkurrence njëri me tjetrin, për mua shumë domethënëse. Rinfest, që synon t'i afrojë fëmijët në rrugën e bukur të artit, do të jetë një traditë e përvitshme.